Besoj keni ndjekur barometrin bërëm në Euronews Albania, u publikuan matjet e treta për Tiranën dhe të parat që nga zyrtarizimi i gjithë kandidatëve. Më herët janë matur zoti Veliaj dhe zoti Kliçi që ishin publikuar dhe vihet re një rënje në përqindje e popularitetit të zotit Veliaj. Nga 62.8% që ishte në mars, në 54.6%, ndërsa vihet re një rritje e zotit Kliçi me në përqindje dhe është rritur nga rezultatet e fundit, nga matjet e fundit barometrit. Si e shihni këtë ulje të Veliajt dhe rritje të Kliçit? Është domethënëse dhe mund të vazhdoj deri ditën e zgjedhjeve, apo e shihni normale për shkak se zoti Kliçi ka qenë aktiv gjatë kësaj kohe dhe ka bërë fushate dhe premtime? Përgjithsisht zgjedhjet janë statistikë, që do të thotë 90% e fatit një palë zgjedhjeve varet nga statistikat e mëparshme. Pse? Sepse elektorati, sidomos në një shoqëri si Shqipëria, lëviz vetëm 10% është fleksibël. 90% e elektoratit shkon realisht te vota e vjetër. Pra, kemi një elektorat fanatik në Shqipëri. Nuk ndodh që demokratët votojnë për socialistët dhe PS-ja socialistët votojnë PD. Dhe elektorati i cili është fleksibël, është shumë i vogël në përqindje. Ajo çfarë unë do t'i kujtoja teleshikuesve, do të thoja që në 33 vite në Tiranë, kjo është diferenca më e thellë që ka njohur ndonjëherë historia e kryeqytetit. Pse? Besnik Mustafaj ka humbur përballë Edi Ramës me 1% vota në vitin 1999. Spartak Ngjela ka humbur përballë Edi Ramës me 1.5%. Sokol Oldashi ka humbur shumë gusht përballë Edi Ramës. Halim Kosova ka marrë 30.000 vota më shumë se sa Partia Demokratike dhe ka bërë një luftë shumë të fortë me Erjon Velin në periudhën në cilën kandidoi. Tani pse e them këtë? Lulzim Basha dihet me Edi Ramën u ndan me 10 vota. Është hera e parë në historinë e kryeqytetit që kemi një diferencë me mbi 15% mes njërit kandidat dhe kandidatit të dytë. Dhe sado që të ndryshojë kjo, e dini çfarë do të thotë 15% në Tiranë? 15% e votave në Tiranë janë afro 60.000, 70.000 vota. 70.000 votues janë një qytet. Dhe është e pamundur që të ndryshojnë 70.000 vota votën brenda 30 ditësh.